Ju poft mirë, faleminderit shumë. Faleminderit. Ju falë mirë. Respekt. Bueno, me respekt, gjithmonë keni me pas kur bëhet çfarë vlezën ta bëhet, ajo sekondar vendindje. Jemi nga lagjet Dardanie Kumanov, kemi marrë një iniciativë të shpërndajmë një 500 kallamoç apo 1000 kallamoç për musafirët e tonë që na vijnë nga Gurbeti. Kemi marrë iniciativë për me shpërnda kallamoça për mërgimtarët, janë të mirë se ardhët, diaspora, gjithmonë pa diaspora na jemi asgjën. Ujrëm, një bëftë mirë, një bëftë mirë. Bueno, dale, dale, quiero, dale, tío, hombre.